Realisht, që tash neve veteranëve na ke lun kurkun hiç, fëmija jem pasha Zotin buk nuk ka me hangër. Mua mi ka majt, Shefki Sejdiu fëmijën që 15 vite se ishin dhe kuni, edhe të bëjnë gja ty, zotri Hashim Thaçi, Agim Çekun, tokën qiell. Mo, mo, mos na e dhe për tonën me dalë. O, zotri të ta. Mshele, kur të lasëm mshele. Me dalë, mo, na në protesta se i pari është Fahri Zeqiri, ka me dalë me revolte. Pasha Zotin pse shpis tem këti s'ja kthej. Se shkallë s'kum kullzua këti jo se kjo shqiptari, shqiptar. Po kjo me rrokun i madh fëmin, e që ti sa Mustafa e që të këtu krap, apo një knenaj, me shumë shumë. E, fëmija Isa Mustafa miliardera, e na, fëmija jem për buk, për i gje, Hashim Thaçi, edhe këtë Agim Çekun, mos na e dejeni tonën me dalë, besën e shqiptarit ta këmon dalë që tu. Invalid, nuk e kum marrë invalid, se kum punua për shtet, edhe punoj për shtet, edhe veteran për me rrit shtetin, për me dhun kontribut shtetit, se kum marrë invalidorin, i kum krejt dokumentat invalid, edhe veç veteran. Krejt ta Krejt 90% janë pyetje për bukë. Unë e faleminderoj Shefki Sejdiun që 15 ditë mi ka marrë vinë. Bëri gjatë tokën qetë, mos na qitin tonën. Ku të më falni me krëq, vramni jo. Se pasha Zotit dërla në tonën me revole ku marrë qëto. Këta të keni me dije. Se kur se kum gjua gurin me mshel dorën, po. E kum gjua gurin qëre dora. Fahri Zeqiri e ka gjuar, të keni me dije. Me që ka që në përfundoj. Me u dhoni ka.